iranian, është Fatah 1 dhe Fatah 2. E përkthyer në Shqip është pushtuesi ose sjellës i luftës. Mund të përkthehet në Shqip. Është një raketë prodhuar fillimisht në 2021-in versioni 1 dhe në Fatah 2 e përmirësuar në 2023-in. E veçanta e kësaj rakete, e cila është me rreze të gjatë veprimi, është se ka një shpejtësi jashtëzakonisht shumë të madhe, është 13 deri në 15 Mach. Pra, mund të kap një shpejtësi deri në 18500 km në orë. Është një shpejtësi jashtëzakonisht shumë e madhe. Rreza e veprimit, siç thamë, është 1400-1500 km, por Irani pretendon se ka një rreze akoma edhe më të madhe. Por e veçanta e këtyre raketave balistike, ndryshe nga raketat e tjera balistike, është se mund të ndrojë trajektore. Pra mund të ndrojë trajektore si brenda atmosferës së tokës dhe jashtë atmosferës së tokës, duke e bërë shumë të vështirë diktimin nga sistemet antiraketore. Dakor, do të shohim nëse do dërgojnë dhe raketat me rreze të gjatë veprimi apo jo balistike iraniane. Ndërkohë ndalemi pak tek tanket Abrams që kemi përmendur shumë, ishin ndër ndihmat kryesore më të para që mbërritën në Ukrainë gati një vit më parë. Cila është gjendja e tyre sot dhe ka kapsuar humbje Ukraina në terren? Po, si që kemi thonë dhe më herët, Abrams M1A1 janë nga tanket më teknologjit në botë dhe më të zhvilluar, janë prodhimit Amerikanë sigurisht. Për ertë parë janë prodhuar në 1986 dhe më pas janë modifikuar në vazhdimësi. Aktualisht Ukraina një rreth një vit më parë mori 31 tanket të këti modeli, por si pas Oryx, në një vit kaluar, Ukraina ka humbur gati gjysmën e tyre, pra ka humbur 14 për këtyre tankeve. Në çdo rast, tanket janë azgjësuar kryesisht nga goditjet me dron, me dronat rus. Nuk është se ka pasur një betejë tank kundër tanku, por kryesisht ato janë azgjësuar nga dronat rus. Nëse mund të vazhdojmë te grafika e radhës për të rikthyer edhe një herë disa nga të dhëna teknike të Abrams, ka një top 120 mm si shumica e tankeve perëndimor dhe të NATO-s, përdor të njëjtën grup zjarri si ai Leopard 2A5. Siç thash dhe më herët, është hyrja në shërbim është në 1986, por janë bërë disa variante dhe është përmirësuar vazhdimisht, edhe në mbrojtjen reaktive të tjerë, si gjithashtu edhe për shikimin natën, goditje me infrat kuqe e të tjerë. Pesha e tij është 57.7 ton, por modelet e reja shkojnë deri në 62-63 ton, pra janë pak më të rënda. Kurse mbrojtja është Arat, një ose Tusk, janë mbrojtje reaktive me të vërtet shumë teknologjike të cilat garantojnë mbrojtje të ekuipazhit. Megjithatë, edhe pse Ukraina ka pasur këto humbje në 14 Abrams, raportohet se ekuipazhet të paktën në shumicën e rasteve kanë arritur të mbijetojnë dhe mos pozojnë dëmtime pikërisht për shkak të mbrojtjes që Abrams ofron. Ekuipazhi është me 4 persona si dhe ka një armatim, një mitraloz të lehtë dhe një mitraloz të rëndë. Dakor. Flasim pak edhe për ata që na ndjekin se duhet ta kenë dëgjuar vazhdimisht të paktën në këtë javë të fundit. Droni Dragua, arma më e re që po përdor Ukraina, është prodhim Ukrainas apo jo? Po, është një prodhim Ukraina, si që kemi thënë dhe më herët, Ukraina ka fokusuar teknologjinë e saj ushtarake dhe industrinë e saj ushtarake pikërisht në prodhimin e dronëve. Ky që shohim këtu, quhet droni Dragua, nuk është asnjë gjë tjetër, verse një dron komercial, një dron i zakonshëm, por që i është instaluar një rezervuar dhe mund të transportoj një lëndë djekse e cila quhet termit. Termiti është bashkimi disa komponentëve kimik dhe termiti mund të lëshojë një nxehtësi deri në 2200 gradë Celsius. Dhe është tepër i rrezikshëm për civilët. Në komentat e ndërkombëtare në botë, faktikisht armët djegëse, siç është napalmi, bombat termobarike ose edhe bombat me termit, janë të ndaluara për të përdorur ndaj popullsisë civile. Por megjithatë, duke qenë se janë armë kaq vdekjeprurëse dhe kaq të tmerrshme për kundështarin, është parë disa herë mundësia që këto lloj armative të ndalohen, megjithatë nuk është se janë të ndaluara. Ukraina është duke i përdorur vazhdimisht këto armë, sidomos për goditjen e vendeve fortifikuara, mjeteve të lehta të blinduara për të goditur forcat ruse. Në raportimet bëhet e ditur se personat që janë prekur nga zjarri i lëshuar nga termiti kam pasur dhe probleme të rënda psikologjike pasi termiti duke qenë se lëshon këtë temperaturën në jashtëzakonshme 2200 gradë Celsius, arrin të deportojë dhe në kockat e njerëzve duke i shkaktuar dhimbje të jashtëzakonshme. Megjithatë, Ukraina ka disa modele të këtyre dronëve, por dyshohet se mund edhe t'i përdorin në disa bomba të cilat është duke i prodhuar. Dakor, shumë interesante dhe që e shpjeguam çfarë është droni Dragua. Faleminderit Eno dhe bashkë jemi javën e ardhshme.